Nëse vjen në Berat në këtë sezon, të duket vetja se kur je duke ecur në rrugët e vajtë Ullirit. Këtu, në Ullishta, gjen çdo mosh, të rinj dhe të vjetër, dhe çfarë bëjnë? Janë në ditën e tyre më të lumtur, sepse po vjelin Ullin, më pas për të prodhuar vajnë. Edhe mua sot, më pret puna, do të vjel Ullin dhe të takoj një nga fermerët, dikute më të mëdhej të kësaj zone. Agim, si je? Faleminderit, si jeni juve? Fillojmë punën me vjel Ullin? Po, në radhë parë, si të pëllëm u lirin, u liri ky edhe e dëmëtor. Pra ndaja duhet i vesh dorën, këse degët këtu. Po? Edhe tha treq, po jo fort, sepse dëmëton dhe gjithë. Do bjen gjithë, po jo shumë, ja. Në këtë mënyrë. Ja, e fort këtu kreri, ku ka te u lirin, bravo, treqë. Baroja ja punë. E bërë me delikates. Shumë mirë. E trajtova mirë pëmën. Edhe ajo nuk po qanë. Sa vite ja. Ke që merësh me u lirin? Shumë vire kam unë që me ullin, po tani nga 90 e këtej kemi ullin tanë, punoj, u shërbejmë. Pa më të rëgo pak njëherë, sa rënjë ullin këti? Unë nuk kam shumë, unë kam 150 rënjë ullin. Do më të rëgosh pak këtë historinë që ka Berati me ullirin? Ha, Berati që ka me ullirin, shiko mua. Bima e ullirit, do uruar zotë që e ka prurë në tokë. Edhe këtë fatë e ka pasu dhe Berati dhe gjithë Balkani. Kur me ndodhë që janë bjell ullin të parë këtu në Shqipëri? Dhe në gjëndë? Kjo e histori si për atyre kalave që kemi në sot edhe si dhjetë data e sakë. Gjysha ime thoshte kështu. Ore birë thoshte në fshatin tonë edhe qeni ante petla me vaj ullin. Qëfar të vaj? Shumë ullin kishte? Kishte ullin, kishte vaj në fakt në dhjo. Në fshatin tonë, dyqni, ka qenë një fabrikë maj, vaj që quesh Mengrën. Mengrën e vizë dhe vizje kuajtë. Tani, si e keni këtë histori një të pemëve me ullin që në kone e Skënderbeut, si që kam dëgjuar një gojdhën të tjilë? Kjo është gojdhën, është, po neve e besojmë sepse atere vetëm disiplinë kështu mund të mbilës. Në qoftë të do të finjoshe, do bëj një datën e martesës, do të vinde qifti 10 rënjë ulli, ato i shikon të aji kretari bashkisa nuk e di si i foshin ato kora, edhe jetë e lejë për të bërë si librimin. Ndryshe, këto koda do ishin të zhvesh shura. Pra, që në kone Skënderbeu, që të martoshe, të kurzoshe, duhet të mbilje 10 rënjë ulli. Bile, në lojët olimpike, dhurata me miri nuk ishe medalja doro, ajo e florin, për ishe një kororë ulliri. Wow! Ti ke mbjellu dhe në kërë e martuar, apo i mbëllë e pas? Si që Skënderbeu mbjellu? Nërko ti e do bujësim? Unë e dua se që mua. Ti kur unë kur dalë, se unë kam shumë pëmë në shpi, unë kur dalë në njësë, pas ka pa një pëmë nuk ikin do të lartë. Si kur thë thëja, falimindejit që po për fërkonë. Këse ko se vretë dhe e prezë pëmën, ajo është qanë në njeri unë. Kam qenë në polici ca vite. Që punë ke bërë atje? Në polici? Po. Ta themë apo mës ta themë? Ta thuash. Ne isham i gashëm, rojem arendin, ne ishim i arrestime, arrestime si arrestoja mu, ne më verë më urdhe në kishëm. Po, në që vite për fjallë? Jefë dhe prokurori, 7-10-7-7-8. Në kone... Gjagjit. Në kone Gjagjit. A je bërë pishman për ndë njërin? Ja, kur unë bile, ata që flasin që në policia të region dhe njerëzit, unë për shumë kam qenë kaq vite, s'kam gjuhit rrasë një me pëllem. Ja, a me ndonë sa atëherë janë arrestuar dhe njerëz këtë? Për gjëra ordinere të vogla? Për mua, një jetë vogle kishte beraj, për dhejnë një vlerë 2000 lekë, që për shumë 2100 lekë atëherë futëshë në burkë. O, bo. Qatë dhe, më në shumë që miratuar ligjet. Ta arrestime ke bërë? E di me numra në kone diktaturës? Shumë. Shumë. Ndalime, më shtemi arrestime. Ke pas momente që e munduar të fshesh diçka se të zhdimësur, je përfshirë emocionalisht. Si zhëpim të gjithë në një ngjarje? Në një ngjarje, unë s'mund të toleroja më dorë, sepse... I tillishe sistemi? E zëvëntoja mund atë që kështë bërë ngjarje në keqë, e zëvëntoja mund.
kur që jam unë në burke, më kuptove, po më vide keq, për shumë, kur dënoheshin njerëzit, që isham prezident në gjyq. Qa të themu, kur dojt kombinati, për shumë, unë isham aty. Ishe gjalli të mesekos aty, gjoja unë a i zjarin, ishe dhe një femën, një dashër e atia, po më dhipës nga mosha. Ishin të ri? Po të ri me 28 e poshtë. Pa, të ri? Bila e vajza ishe 18 vjetë. Vegjel fara. Edhe me sa burgu dënuan? Ai gjalit e mesejko se ata në qirko u përshkatuan. Kursa ajo dënua 7 vjetë, më mduke se për 4 vjetë atë qupas, ma shtuar në vlorë tani. Edhe si unë djeve ti kur ta ma shveshë atë qupën unë e kishëm kushërirë. Oh, edhe kër ajo u furtë burgë, kur më pa mua, ajo u abitë, edhe shqyqyrë zotë edhe ajo nuk më folë. Se unë kështë avarë disa erë të shpjesaj. Pa. Për edhe unë bera sikur nuk e një fjallë.